Presin do të kjo govori. Fjalimi i presidentit serb Aleksandar Vučić ditën e hënë ku paralajmëroi se miratimi i rezolutës për Srebrenicën në OKB do të nënkuptonte hapjen e kutisë së Pandorës ka shkaktuar alarm në Bosnjë. Në një letër dërguar njësi organizatave ndërkombëtare si NATO dhe EUFOR, shoqata e viktimave dhe dëshmitarve të genocidit dhe lëvizja e nënave të Srebrenicës kërkojnë dërgim të trupave në kufi përballë atyre që i shohin si kërcënime për luftë. Pyesim se çfarë nën kupton hapja e kutisë së Pandorës me armët e siguruara nga Rusia dhe Kina. A nën kupton një luftë të re apo vazhdimin e ëndrave të papërmbushura të presidentit serb? Vučić është një person që ka kërcënuar publikisht se për një serb të të vriste qindra musliman dhe deklaratat e një personit të tillë duhet të merren seriozisht. Ne ftojmë të gjithë përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar të marrë seriozisht kërcënimet dhe të dërgojmë me urgjencë forcat e NATO-s në kufi. Nuk ka vonuar reagimi i Vučić, i cili përmes një videoje të publikuar në rrjetet sociale sulmoi atë që e quajti makineri të gënjeshtrave rajonale dhe botërore kundër Serbisë. Ai hodhi poshtë pretendimet se kishte kërcënuar me luftë. Edhe pse në konferencën për shtyp fola pa më dyshje për nevojën e ruajtjes së paqes, ju referova faktit se miratimi një rezolute për Srebrenicën në Kombet e Bashkuara do të nënkuptonte hapjen e kutisë së Pandorës. Me këtë kisha parasysh një numër të madh rezoluta që do të dalin para OKB-s. Sot të gjitha mediat rajonale, nënat e Srebrenicës e të tjerë, thonë se kutia Pandorës lidh në fakt një luftë kundër fqinjve tan, me armatosje të mëtejshme, edhe pse ishte plotësisht e qartë se nuk kishte të bënte me këtë. Vučić e mbylli mesazhin e tij duke thënë se e vërteta do të fitojë përballë fabrikës së gënjeshtrave kundër Serbisë.